Kemi mbritur në pjesën tjetër, tashmë ndryshojmë tërsisht temë, do të ndalemi në fakt e përmendëm pak që në fillim të emisionit. Jeta personale e ish diktatorit komunist Enver Hoxha, që e tham ka tërhequr natyrisht vëmendjen e opinionit publik, por jo vetëm, duke se ka tërhequr vëmendjen edhe interesin edhe të shërbimeve inteligjente amerikane. Ashtu këtë, në fakt që është për gjithë liderat, duhet. Besoj se po, por në fakt do të përpiqemi ta diskutojmë edhe të ngrem shumë pyetje, pse ishte me kaq interes jeta personale e Enver Hoxhës. Ju prezantoj të ftuarit që kam në panel përpara se të ndjekim edhe materialin për të futur në thelb të diskutimit. Është publicisti mirënjohur Agim Baçi që është me ne. Genta Kaloçi, psikologe, mirëseerdhë Genta. Ndërkaq në studion tjetër është Ardit Bido, i cili është edhe drejtori i arkivës. Përshëndetje. Mirëdita. Mirëdita, mirëseerdhë. Dhe kemi në lidhje në Skype, duhet kemi gazetarin nga Ilir Demaliaj nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ilir, përshëndetje, mirë se vjen në Shqipëri Live. Aktorin Neritan Liçaj gjithashtu është me ne. Përshëndetje, Neritan. Mbasës në dëgjon Neri, po s'ka problem, do të kemi mundësin të lidhemi pas pak me të. Do doja të ndishim një material për të hyrë pak sa në brëndësi të diskutimit. E shojmë gjithë bashkë? Më 2 nëntor të vitit 1962, edhe pse nuk ka një referencë të saktë për datën, në një kamp refugjatësh në Greqi, CIA ka kërkuar dhe administruar informacione të gjata dhe të pazakonta për Enver Hoxhën. Ishte Aleko Bilmin nga Korça, ai që është rrëfyer. Për një kohë, Bilmi kishte qenë shoqëruesi i Enver Hoxhës. Informacionet që ai ka dhënë për ish diktatorin janë të shkruara dhe të besueshme. Këto të dhëna nga Bilmi nisin me informacione personale mbi karakterin e ish diktatorit dhe gjithashtu ai ka folur për jetën seksuale të Enver Hoxhës, kur ishte profesor në liceun e Korçës. Personalisht, mendoj se midis të metave të tij duhet të përmenden megalomania e tij, kulti i personalitetit që i është bërë për vite të tëra, ja ka fryr mend. Enveri i 1945-s, e padyshim, dhe padyshim edhe i sotmi, nuk është Enveri i kohës së okupacionit. Atëherë, në takimet me njerëzit, ishte më i dashur, më njerëzor. Tani, kur del për fjalime, është më tepër robot se sa njëri, më tepër teatral se sa natural. Ka vetë opinionin se është i vetmi i pazëvëndësuar. Mëtej në këto dokumenta, Bilmi tregon se këto rëfime bazojnë në informacione personale për edhe të dhënaj që ka dëgjuar nga mishteti. Sa ko ishte profesor në Korçë, kishte famën e një Don Juani. Në këto e ndimonte edhe paraqitja e ti. Bile, një nga amanetet të dashurat red të ti, vajz nga më të bukurat atëherë në Korçë, ndodhe tani e martuar në Selanik. Të më. Si ndjekës fustanësh, njihej edhe gjatë kohës së okupacionit. Që nga 1945-a e këtej, nuk kam dëgjuar gjë mbi aventurat erotike të ti. Bilmi shprehet se në Greqi ka dëgjuar se Hoxha është edhe homoseksual, por vetë qëndron asnjënës ndaj këtyre fjalve. Nga ana tjetër, ai rrëfente se ish diktatori kishte dobësi të theksuara për gratë. Në këtë kartel, Hoxha identifikohet me cilësimin subjekti. Në faqen 12 të tij shkruhet tekstualisht se LK dhe MF janë inicialet e të dashurave me influencë të subjektit. Njiheshin aso kohë dhe ndodhnin shpesh investigimet nga shërbimet sekrete për të poseduar detaje dhe informacione për pikat e dobta të liderëve të ndryshëm, sidomos të kundërshtarëve. Kjo sepse publikimi të dhënave që vërtetonin imoralitet mund të kishte rezultat më të mirë se vetë lufta për të goditur një kundërshtar. Janë padyshim informacione interesante që ndonjë prej tyre dhe mund mos jetë dëgjuar kurrë më përpara, pavarësisht se shkaktuan reagime edhe këtu në studio. Genta për shkakun dukej shumë skeptike dhe mosbesuese. Jo, por personalisht e gjithë materiali që lexova ishte shumë qesharak. Mënyra se si ai e ka interpretuar dhe... E ke fjalë për këtë personazh, për Bilin. Po, sepse unë nuk vënë në pikëpyetje figurën e Enver Hoxhës fare, unë duhet kaloj te personi që ka folur dhe ka shprehur këto mendime, i cili duke marrë parasysh që ka qenë në kampin e refugjatëve në Greqi. Është dyshuese që nga aty. Duke ditur, duke marrë parasysh se Greqia dhe Serbia kanë infiltruar, kanë përpunuar shumë persona të cilët kanë ikur si të pakënaqur nga Shqipëria dhe kanë përpunuar për interesat e tyre. Gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë historisë. Pra mendon që janë thjesht sajesa? Po nga mënyra e të folurit të tij dhe
mënyrës që ai tregon i ka në bazë tash e themesh, në bazë te këtu dëgjova, ti dëgjova. Nuk ka asgjë, e vetëm një herë që dëgjova që tha, në bazë informacioneve të mia, cila të tia, të më thonë diçka, një burim, një informacion e ti në bazë të çfarë është bazuar. Mirë, qëndron si pyetje në bazë të çfarë. Nuk e di, edhe Bido do doja, por edhe Baçi, nëse kemi ne ka dokumente, informacione më të plota, qoftë edhe dëshmi që tregojnë këtë pjesë të panjohur apo më personale të Enver Hoxhës, për cilën flet Aleko Bimli në këtë rast. Shiko, Bimli ka bërë një dëshmi që përputhet në fakt me shumë dëna tjera që ishte, pa më që më intereson të merë me krimet që ka bërë Enver Hoxha, se kjo është jeta rozë e ti. Po. Dhe unë kam lexuar fakt për shumë gjëra ditarin e Haxhi Krojt, dhe më të ndhe që janë botuar disa nga panorama, por që kam të plot ditarin e Haxhi Krojt, dhe me afton të ta lexosh ditarin të një njeriu që nuk e ka ditur se që kam bajtu shënim, për një lloj perversitetit një njeriu që gëzohej dhe regjistronte gjithë dënimet e shokëve, kërcente kur dënoheshin ato mesh me tash e themet e blogut. Një njeriu që ka shumë të dhënë në fakt për llojin e të qenurit pervers në jetën e tij të përditshme. Kështu që janë shumë besueshme pra, këto. Pra dëshmia e Bimlit po thua përputhet edhe jo, shiko, ka dëshmi gjithmonë sepse ai thotë unë referohem njohjeve të mia personale dhe ai e ka njohur atje, domethënë dhe normalisht që ai thotë ajo ideja që merresh në një festë Don Juan ose këto raporte për shembull siç ka pasur gjithmonë tash e themi që atë e kanë lënë në Bigjoz, domethënë to në Tiranë. Por ideja që ai vrau dhe ekzekutoi të gjithë ato që e njihnin në rininë e vet, tregon që kishte shumë për të fshehur. Të çon të kjo gjë që ai nuk donte askënd që e kishte njohur, që e kishte njohur. E kaluara e tij, pra, kjo pjesë e të kësaj të kaluara së tij. Unë besoj se pavarësisht se mund të jetë dëshmi personale dhe me të dëgjuara, ajo përputhet shumë fakt me shumë vërteta që ne i kemi të dokumentuara. Okej, Bido po. Ta vendosur pak në kontekst, dokumenti është i rëndësishëm gjithmonë për të gjetur të vërtetën, por ka dhe një moment që përgjithsisht studiuesit tentojnë që të zbulojnë sinqeritetin e dokumentit. Dhe në periudha të tilla, në periudha polarizimi, siç është edhe periudha e diktaturës komuniste në Shqipëri, përgjithsisht dokumentet janë jo të sinqerta. Pse janë jo të sinqerta? Nga njëra anë kemi dokumentet e shkruara nga vetë regjimi, të cilat janë jo të sinqerta sepse pasqyrojnë një realitet siç do të donte regjimi të pasqyrohej. Nga anë tjetër kemi këto lloj dokumentesh të cilat janë nga perëndimi në rastin konkret, të cilat janë sërish në shërbim të një kauze. Pra, kemi të bëjmë me kauzë, kemi të bëjmë me një përplasje mes dy kampeve. Dhe individi i cili vetë rëfente cian në s'po flas për asnjë konkret, po flas në përgjithësi në parim për këto lloj dokumentesh. Kur shkon dhe rëfente cia, në radhë parë ne nuk e dim nëse do të jetë interesant apo do të thotë të vërtetën. Pra, nëse do që dëshmia e tij të merret për bazë nga ai shërbim apo do thjesht të thotë të vërtetën se si lexon për shembull Bido interesin për të rrëfyer, për të qenë interesant. Një lloj mbështetje? Ja, po patjetër, padyshim. Padyshim, dhe është krejt normale në këto periudha, se prandaj dua të them ta fusim kontekst. Është krejt normale që pjesa më e madhe atyre që japin informacion, japin informacion për të qenë interesant dhe jo për të thënë thjesht të vërtetën. Pra, duhet kuptuar ky moment. Është krejt tipike e këtyre lloj situatave. Dhe rrjedhimisht, unë nuk di ta them nëse kemi të bëjmë me një dokument sinqert ose jo sinqert. Dhe rrjedhimisht vendosen ndryshim sinqeriteti. Sepse për shembull, nëse Bimli do thoshte që Enver Hoxha është një person korrekt, kjo nuk do të bënte fare interes për palën tjetër. Pikërisht. Interes. Okay. Dhe e dyta, kur vjen fjala te pjesa e jetës seksuale të individit, gjithmonë përbën interes për kampin kundërshtar për ta diskredituar. Dhe së dyti në një periudhë e cila është shumë konservatore, siç është kjo periudhë për cilën janë shkruar këto dokumente, aq më tepër në një shoqëri që edhe sot është shumë konservatore, siç është relativisht konservatore, siç është shoqëria shqiptare. Le të themi një cënim në këtë drejtim do të përbënte një cënim që mund të rrezikonte pushtetin. Prandaj kjo është momenti i parë që ne është e vështirë që të kuptojmë se sa të sinqerta janë këto dokumente. Dhe ajo që tha Gimi, që Enver Hoxha në fakt vrau gjithë njerëzit që e njihnin, ata që dinin pikërisht të kaluarën e tij, ata që mund të dëshmonin për të kaluarën e tij. Na çon që ne të mendojmë dhe kjo është një diçka tipike e diktatorëve në përgjithësi. Na çon të mendojmë që ka gjëra për të fshehur, se gjithmonë ka gjëra për të fshehur, po se çfarë janë këto gjëra për të fshehur, hajde merre vesh. Po, patjetër. Momenti i dytë për të që dua të theksoj në kuadër të kësaj historie
është se Enver Hoxha jeton dhe një jetë shumë private. Ishte larg syve të publikut, pavarësisht se si mundet të perceptohet sot. Enver Hoxha ishte larg, prezenca e tij, le të themi publike, ishte shumë e vogël dhe shumë e konturuar, shumë e kornizuar. Kështu që shiko, do ta vazhdojmë diskutimin, okay. Po dua dhe mendimet edhe të Malia edhe të Nerit. Po me këtë që po thua, do të thotë që ka dhe më shumë vëmendje, ka dhe më shumë interes, duke mos ditur pothuajse asgjë për jetën personale të tij, po duke parë vetëm pjesën publike. Të të bëj një analogji, sepse jemi në distancë kohore dhe nuk e kuptojmë dot. Analogjia është shumë e mirë me çfarë ndodh me diktatorin e Koreas së Veriut sot, me Kim Jong-un. Që mediat tentojnë që të gjejnë ndonjë informacion, shërbimet sekrete tentojnë që të gjejnë një informacion dhe rezulton se më shumë se gjysma e informacionit në fund del që është informacion skarco, sepse arrin dhe thithin informacione nga njerëz të cilët duan të jenë interesant dhe në fund hajde ta gjesh se cila është e vërteta. Pra, por ama interesi për gjithë informacion është gjithmonë, sidomos për figura të tilla. Sidomos patjetër, për çdo lloj kundërshtari. Është edhe kurioziteti fakti që s'ke akses tek ai informacion. Un pikërisht, çfarë do merrja un të mirë qen si dokument? Çfarë do ishte dokumenti sinqert? Dokumenti sinqert do të ishin kujtime të shkruara jo për të publikuar. Siç është ditari Haxhikroj, siç janë, po pra, siç janë disa kujtime të tjera, të cilat ne i shohim dhe që më shumë shohim elementin e malignitetit njerëzor që mund ta diskutojmë pak më vonë, që është krejt tipike diktatorëve, dhe po edhe çfarë më lejoni ta them në këtë formë, çfarë i eksiton diktatorët, që jo do e mos është seksuale gjithmonë. Po patjetër. Ëh, ka sipas në analizat psikologjike kemi dhe psikologë këtu, gjithmonë shkon te seksualja, po edhe vrasja e eksiton, edhe edhe unë jam me Agimin që atë jo vetëm vrasja, po edhe shkërgjimi, edhe degenerimi tjetrit, edhe çhumanizimi, heqja e karakterit, çnderimi tjetrit, po servilizmi që eksitonte shumë herë më shumë se sa jeta seksuale, siç na del sot. Sepse nuk po gjejmë dot, nuk ka një dokument i cili do të thoshim që ky është dokument i sinqert, pra nga këto lloj dokumentesh që them, që janë kujtime jo për të publikuar, të cilat ne na çojnë që të krijojmë një ide mbi elementet e tjera të jetës së tij. Të jetës së tij. Demaliaj, nuk e di nëse na ndoqe, bie dakord me këtë që interesi ishte shumë i madh për të zbuluar pikat të dobta të Enver Hoxhës nga pala kundërshtare dhe interesi i CIA-s në këtë rast? Po kjo, domethënë, agjencitë e inteligjencës gjithmonë grumbullojnë informacion, po nuk do të thotë që çdo informacion që marrin e marrin si të vërtetë. Sidomos kur janë shoqëri të izoluara, siç ka qenë Shqipëria, një bunker. Megjithatë, unë mendoj që sot nuk ka asnjë lloj interesi se çka bën Enver Hoxha me jetën e tij private, paktën për mua. Sidomos kur diskutojmë këtë dashnoret e tij ose prirjet e tij seksuale në një botë që jetojmë sot, këto janë fare të parënsishëm. Ne kemi sot presidentin e Amerikës që ka qenë i martuar ndar 3 herë me histori dashurie, me tjera gjëra, domethënë. Mirë, për kontekstin aktual, po nuk mund të thuash që janë të parëndësishme, janë pjesë e rëndësishme e jetës së tij, nëse lidhet dhe me zhdukjen e njerëzve që e njihnin atë dikur kur ishte i ri. Po s'ka asnjë lidhje. Janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme, po janë të rëndësishme kur në çfarë, për shembull, qofse Enver Hoxha do të kishte pas jetën e tij private siç ka çdo njeri, dhe do të kishe bërë një qeverisë e mirë, do të kishe munduar me zhvilluar Shqipërinë, dhe zhvilluar Shqipërinë, hapur Shqipërinë, as do të ishe marrë njëri me këto punë. Por ajo që duhet parë në jetën e tij private, për çfarë flitet, dhe ka indicie që janë shumë sakta në lidhje me orientimin e tij seksual, në lidhje me aventurat e tij, në lidhje me këto janë një gjë sidomos që ndikojnë jo pse i ka, se për shembull një njeri që jeton një jetë dyfisht, ai është njeri me strese të mëdha, me probleme të mëdha psiqike, urrën të tjera, domethënë, kurse një njeri që është i hapur, që më ke këtu homoseksualit, janë të hapur, nuk kanë problem, e kanë pranuar të jetë ashtu siç janë dhe janë të kënaqur. Por njerëzit që mçefin jetën e tyre janë shumë të rrezikshëm. Dhe këtu në këtë pikë duhet kap Enver Hoxha, duke u kthyer dhe mentalitetit kohës dhe kulturës kohës, që edhe sot shqiptarët e kanë këtë urrëtim për orientimet seksuale, o për gjoja njerëz pa moralshëm që kanë histori dashurie që këto mua nuk më interesojnë fare, për martesa që bëjnë njerëzit edhe sa tonore kanë pas në jetën e tyre. Por unë mendoj që ajo që duhet koncentrohemi sot ke Enver Hoxha është
çfarë ka lënë Enver Hoxha ndër shqiptarë dhe si do të heqin shqiptarët Enver Hoxhën që kanë brenda vetes që udhëheq sot prap politikën, shoqërinë, kulturën, jetën sociale si mentalitet. Kjo është më interesante mendojnë. Pa për atë konfliktet që i ka kriju jeta e mshehur ti private, me atë të merren psikologët dhe nuk është bërë, për të qenë sinqert, të gjitha librat që janë shkruar dhe tashi për Enver Hoxhën, janë marrë nga arshiva disa dokumenta, po nuk është bërë një zbërthim psikoanalitik i ti, kupton, nuk është bërë një studim Ja, ndalimi pak, ndalimi pak dhe malia e tek Neritani, sepse a i vetë ka qenë në rolin e Enverit në film. Me gjitha të, sa për shëmbull Neri, në profilin që ti ke krijuar apo ke realizuar të Enver Hoxhës, ke vendosur pak nga smuesin, atë njeriun që i kishte qef vajzat edhe gratë. A i ka njohur mbi gjitha këtë aspekt personal, jam kurioze. Në skenarin që ke luajtur. Atëre, qartë, përshëndetje njerë. Nuk e se jam marrë shumë me këtë gjë, nuk e se më ka interesuar shumë sepse roli, ose më saktë skenat që kishte roli, nuk ishin shumë të këti profili. Me gjitha të prapë, duat them këtë që, nuk e marrë shumë me këtë, por duat them ka detajet të vogla që të bëjnë të aludosh. Për shumë fakti që ka 2-3 ditë lindje, pra ka një loj mjegullnaje në figurën e Hoxhës, po të avëshëre, ose fakti që është fakt vërtet që të bëndë me ndosh, por nuk mund dalesh në konkluzione, është që fëmijën e parë e ka konsumuar shumë vonë nga martesa, jo shumë vonë, disa vite vonë, ndërkohë që mendësinë, jo vetëm shqiptare, por edhe botërore, fëmija e parë vjen shumë pranë martesës. Pra ka disa gjëra që të shtynë të mendosh dhe të aludosh, por asnjëherë nuk mund t'i japë si fakte konkrete, sepse ata janë gjëra tepër personale, të cilët nëpër diktatura ne e dimë si janë, përpiqen të mbulohen, të mos sqarohen etj. Por unë jam dakord me atë që tha pak më përpara Demaliaj, që duhet një studim i mirëfillt mbi Hoxhën, po i mirë, i thelluar, mbi Hoxhën dhe gjithë atë që ai ndërtoi. Pse? Pse e them këtë? Sepse denaturalizoi një kom të tërë, të mos harrojmë, kur erdhi e majta, e kuqja, e le të themi komunizmi në Shqipëri, ne ishim një vend rural, ne ishim një vend gati me nësi feudale. Pra, ne nuk ishim si vëndet e tjera të zhvilluar e Europiane, që ishin të zhvilluar industrialist, që kisi një klasë punëtore dhe e majta përfajson kryesisht klasën punëtore, në filozofinët majtës. Ne jo, ne ishim një vënd komplet, gati, akoma një fshat i një provincët larkë turke. Pra, ishte e denatyrshme për kombin ton e majta. Pra, nuk erdhi si një zhvillim normal i kombit. Dhe ajo pengoj shumë gjëra. Hoxha, me gjithë sistemin që a indërtoj, Exact, por e denaturalizoi komplet kombin nga pikpamja sociale, nga pikpamja politike, nga pikpamja antropologike, nga gjithçka. Dhe është e drejtë ajo që themi të gjithë, dhe sidomos Demaliaj tani sapo e tha, ne vazhdojmë të vuajmë pikërisht ato pasoja. Pse? Sepse është hoxhizmi dhe ajo strukturë që ndërtoi ai akoma dhe sot e kësaj dite. Megjithatë, ka ndodhur për shembull edhe në rastin e figurës së Hitlerit, që gjithashtu figura të tilla të fillojnë edhe të ngacmohen pak tek prirjet e tyre seksuale, por edhe tek, le të themi, marrëdhëniet e tyre të dashurisë. Unë jam shumë dakord që kjo gjë të njihet, Hoxha, sikur se dhe gjithë diktatorëve, se Stalini ka pas probleme, Mao ka pas probleme të tilla, Hoxha flitet. Jam shumë dakord, por kjo i përket një lloj shkence, le të themi, keni ambasadorin Gremlë, çfarë të thoni? Ambasadori Gremlë është homoseksual. Të gjykon njëri, e kanë quajtur ambasador, e ka emëruar Trump. Jo, diskutim. Flas në jetën intime, flas për jetën intime të këtyre figurave. Eksakt. Ajo që thash supra, është ajo që thash. Shërbimet, por është i hapur, nuk ka problem, por këto njerëz që mçefin në jetën e tyre kanë një qendrim të dyfish dhe kanë problem si gjithë. Janë të ndryshuar. Njeriu që është i hapur në jetën e vet, është libër i hapur, nuk ke çfarë. Në përgjithësi diktatorët kanë qenë shumë të frustruar, në përgjithësi. Të frustruar në kuptimin e brëndshëm, si njerëz, si personalitetet brëndshme, si lehtemi dhe si deviacione seksuale, etj. Kanë qenë frustruar. Do të thënë ka pas shumë problematika të brëndshme. Nëse më lejon. Në përgjithësi, jo të gjithë. Dhe janë përpjekur. Po, mbaroi Eneri, mbaroi fjalin, po. Dhe janë përpjekur. Jo, gjithmonë, prandaj edhe thashik, edhe me figurën e Hoxhës, krijojnë mjegullnaj. Për shembull, un po të marr një tjetër diktator që ishte shumë i moderuar. Tito s'merret vesh nga ka ardhur, s'merret vesh çfarë është, si dihen ditëlindjet, nuk i dihet përkatësia. Në përgjithësi,
diktatorë dhe ata që kanë ushtruar një politikë lëshim personale. Është karakteristikë e tyre. Është pjesë edhe krijimi të kultit të identitetit të diktatorit kjo, pra mistifikimi të mundsojmë në kultit të identitetit. Po dua të theksoj një moment se më vjen mirë që në këtë panel jemi të gjithë në një mendje. Jo të gjithë, mesa kuptova, po gjeta në një drejtim nëse më lejon. Po patjetër, çfarë kundërshtoj kur nuk duhet par as në trajton e thashë themnajës hajdet edhe në këtë bisedë televizive dhe në përgjithësi sa e flasim as në trajton që hajdet bëjmë sa thashë them me Enver Hoxhën pra me kë shkoi ç'a bëri kë pëlqente etj nuk duhet par as thjesht në aspektin historik të kuptimit të le themi të krijimit të demonit duhet par doemos ashtu siç më pëlqen që po e shohim të gjithë në kontekstin e të ardhmes. Pra, si këta njerëz arrin atë pikë që arrin, qoftë pse janë të ndrydhur që mund të jetë elementi që na intereson këtu, apo qoftë edhe se si veprojmë agjenturat e huaja përkundrejt tyre që është sërish një element që na intereson, në mënyrë që këto dhe fenomene të parandalojnë në të ardhmen. Pra, ne po bëjmë për të krijuar profilin e një diktatori. Në këtë kontekst dhe ajo çfarë tha Iliri është thelbi, pra ne duhet, nëse e shohim aspektin e vetë seksual, që mua po e them edhe një herë, nuk më rezulton se s'po shoh dokumente të sinqerta në këtë drejtim. Po nuk shoh as njerëz, as kujtime të pas 90-s të njerëzve që e njihnin që të ta tre rrëfen këtë drejtim. Po sikur të ishte elementi që na intereson dhe duhet na interesoj është se si ndrydhja solli praktikisht shkatrimin denaturimin e shoqërisë, se shkatrimi është fjalë jo. Pra si ndrydhja e tij solli edhe denaturim të shoqërisë. Jo, solli diktatorin dhe diktatori solli këtë pasojë. E kuptova. Denaturim të vlerave, të vlerave të cilat po vuajmë dhe sot. Se cila ndrydhje, cila ndrydhje thotë thotë do të kishte psikologë, ndrydhje psikologjike dhe seksuale në lidhje me sa kuptova. Nëse do të kishte një jetë të dyfishtë në Shqipëri, thyre të tabuve. Fal, kemi pasur çfarë revolucion seksual? Seksuale kemi pasur ne në Shqipëri sepse në vajzat kemi pasur ne në Shqipëri revolucion seksual. Vajzat shqiptare që thyen tabut e fejeçave në dje që nga 47-a e këtej, çfarë si mund ta quani? Emancipimin e gruas e quan revolucion. Divorci për gjithë se si në atë periudë nuk ishte dhe shka që kalon të vetë. Nëse mundet në studiove dhe të rrjet pakatë. Divorci në atë periudë nuk kalon të lehtë. Homoseksualizmi ishte krim. Pak kohë që kam për të folur dhe pastaj flisni ju dërdollisni sa të doni, unë po ju dëgjoj. Mirë, të lutem pak respekt se dërdollisni nuk besoj se ju bën derë ndokujt në këtë lloj bisede. Nëse doni ta ulni në këtë nivel, atë ikim gjithë dhe vazhdojmë. I vjen nga emancipimi. O të nderuar, ju folët në nuk ju ndërprenë. Tani të flasë në 2 minuta, a flisë një pastaj? Se këshu është vëjtë një komunikimit. Do të ndërdovisë në do flasë. Po pra falemderit shumë. Falemderit shumë. Tani, që është ja është se pjesërisht në ato që sa historiani unë jam dakord, pjesërisht, tani të pjesa tjetër e ndrydhjes dhe që është jetë seksuale dhe që është jetë e identitetit seksual, këto janë idiotësira, do më thënë këtë janë pa fundë, sepse nga mënyra se si ti lexon këto dokumente, aty përcaktohet shumë mirë dhe mënyra e rrëfimit të personit që i ka rrëfyer. Dhe kur ti dallon disa shprehje kyçe, të cilat janë unë mendoj, unë kam dëgjuar, unë Po nes mund të kishim dokument shkencor për këtë gjë. Po çfarë po kujtimi do të kishim? Po themeve do flasim. Po s'ka shkencë për këtë. Ne flasim sepse shkenca dhe statistika, shkenca dhe statistika thonë që Shqipëria ka përparuar nga 1 milion e 3 milion. Po çfarë jeta e tij që e kanë ndikuar te krimet? Jeta e tij është denigrimi që i bëni juve. 30 vjet. Ai ka denigruar Shqipërinë, ai ka denigruar Shqipërinë, ai Shqipërinë ka Shqipërinë, ne po marrim do vetë nga ai lloj krimi. Ju po vjen vetë nga vetja sepse jeni konflikt me veten tuaj, me identitetin tuaj, nuk ka linjë në vetë. Po më mbronën për Hoxhën, po më vjen turp vërtet. Po ju turpin keni, turpin për veten tani. Unë vjen turp që kam pa qafë që mbronën për Hoxhën. Po shumë një problem i ynë zotëri, nuk është problemi im, po që pse marrim ta një krimin që ka marrë burrë në motë spajën se duhet brisë shokët e tëmirisë. Duhet brisë gjithë. Nëse nuk e brisë, do thoshit që. Po ka parë shokët e tëmirisë. Po ka parë kushërinë, nuk e vrau ai, nuk i ka vrar ai. Ka vrar dhe ata kanë bërë shkelje. Do të ishte burr i mirë, i vrau sistemi. Po sepse ai ky i burr i mirë. Po nëse ju do. Po do të lezosh çik më shumë se kanë dëgjuar dokumente. Dhe ato dokumente që ai që i kisu atë që i ka vrar, nuk i ka vrar. Po do mjaftonin gjyqet që kanë dalë dokumente. Shikoj. Cila gjyqe? Gjyqet kanë qenë të rregullta, gjyqet kanë qenë me fakte, me dokumenta. Nëse në vitin 2000, do të thonë, nuk e mundua të ndryhy për një gjë. Në rregull, dhe ju të pamë, dhe kujtoni se publiku është gjë. Në Gjermani me pa gjyqe fare.
nëse në Gjermani dhe sotshme. Të mendoni, si këta njerës që ju flisë në këtu në studio, mendoni se jeta është studio. Po si më të bëjnë njerë, si më të bëjnë njerë një kriminelle mojë, nëse nuk tojnë. Jo, jeta njerës që janë shumë, ne cilëm jetën në studio. Duhet të ndryrë pak, duhet të ndryrë pak për diçka. Duhet të ndryrë pak për diçka. Mëse që është jemi live, transmitim live, si që është nukë, se janë hodën, a mundem, që janë në studio tjetër, duhet të ndryrë pak për diçka. Pa tjetër, po jo, kemi dhe historian, tu kemi dhe një njëri që drejton arkivën shqiptarë dhe ka... Arditi bërë, a mundem... Për që si personale, si pëse unë nëse e marë personale, si sot zotë uja, personale, atër unë dhe të filloj me tezet, me dajat, që janë të muaj... Bido, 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 a mundem, momenti par, nërita nëse me lejon, nëse me lejon, të tem pak dëshka. A mundem, nëse në Gjermani, më lejo të jashtë të përfundoj. Pikërisht i lirë, nëse më lejo të ndryr pak për të gjë. Mas 30 vjetës që ka ra diktatura, mas 35 vjetës që ka vdek e Enver Hoxha, të meremi me prapanicën e Enver Hoxhës në duke të e për banal. Po, nëse më lejo... Aje ka pas prapanicën e vetë, që ta ke përdorë, si det, ta ke po, si det, po, kam shumë dhe kërë. Ka dy probleme thelbësore për një shoqëri bashkohore. Nëse në unë jam kundër demonizimit të personajëve historike që ofë kjojnë Veroxha, për cilë në djetë publikisht që s'kam zero simpati. Po jam kundër demonizimit, jam parjes objektive në shërbim të sardmes. Kjo është historia. Okay. Nëse në Gjermaninë e sotshme do të bëjë një diskutim pro kundër Hitlerit në televizor, nuk ndodhë. Pse? Sepse shoqërit tentojnë që të purifikohen. Dhe tentojnë të purifikohen për së pari, duke e ndarë shumë qartë se qëfar është e keqja. Dhe është e keqja diktatura. Nëse në Shqiprinë e 2020-ës, ne ullemi këtu, dhe i futemi nostalgjisë diktaturës, po ju them që dhe kjo televizion bën gabim që e bën, sepse nuk luan gjithë rolin që duhet luaj, që një rol bazik është që të purifikoj shoqërin nga këto fenomen, nga këto fenomen që kemi të qarta që nuk duhet. Pra ndaj, nëse ne do t'i futemi një debati se kush ishte Enver Hoxha, unë jam i gatshëm shumë t'i futem, po t'i futem me objektivitet, që dhe ata të cilët e sunit në komizor dhe shumë kundër mua, ne kemi bërë dhe më parë në studio një diskutim të tjilë. Me nostalgji nuk t'i futem dhe, sepse është absurde për një shoqëri bashkohore. Ne kemi bërë disa herë debati është prezent, me gjitha të bido. është absurde për një shoqëri bashkohore, që në ekran të ule dhe të diskutoj, nëse veri ka vrar apo s'ka vrar, që ne janë ca momente historike që në atakon të te kalojmë historin dhe të ulemi si një shoqërie për gjejshme. Nuk ishte farë në thejnë, po e them për një ndërmyrje të zonjës, me qënë se nevojitet, unë nuk di të dërdëlis, po me qënë se më thaj që dërdëlis, kjo është dërdëlitja ime. Nuk bëjt të lojtë diskutime, sepse nuk është mirje tjarës, është nostalgji e vrasjes. Jam plotësisht dakord me atë që ta Bido, që shtroj Bido sepse arsyja që ne po merimi me Enver Hoxhën sot është sepse ne shqiptarët nuk e kanë larguar Enver Hoxhën brënda vetës dhe qofshin këto të krahut djatë krahut majtë. Mënyra se si operohet sot nga partit politike, mënyra se si operohet sot me kulturën dhe me nostalgjin e realizmi socialist ki kemi, po ato njërës sot ki drejtën kulturën dhe studionë për shkolla. Mënyra se si është gjithë jeta shqiptare që vetëm një ndeshje mas 30 vjetës, për shumë në qovë se unë, qënë kam i majtë, po nuk është krimër zotëri, a i tjetëri djatë, në një konë Shqipëri nuk ka të majtë dhe djatë, sepse historikisht nuk ka pasur të djatë Shqipëri, ashtu si që tha edhe Neritani, që në Shqipëri ne kemi qenë një vënd, tashmë e dim, një vënd që ishim për turpe faqja zesë, feudal 25-ën, erdhë një komunizm që nuk mund vinte në shëkërisë, dhe të vinte shëkërite industrializuara, pra s'kishim as klasë punëtore, as të djathë, ne kësemi të djathë. Qa të djathë të kishtë në Shqipëri? Sa që bëshim 5 nalone dhe një fabrikë sapune? Kjo ishte djathë të industrializimi i Shqipërisë në 25-ën. Pasta industrializimi që bërë i Enver Hoxha ishte backwards, dhe rezultati ishte ku ishte, pra të diskutojmë si do dalin shqiptarët nga kjo gjëndje dhe të ullin të mendojnë se hekin Enver Hoxha brënda vetës se Enver Hoxha ka vdek, Enver Hoxha është atje ku është, po të hekim Enver Hoxhën që nga kalon Enver Hoxha ne shqiptarëve që sot pas 30 vjetës shramjes regjimit komunist ne operojmë si kur jemi 90-ën. Dhe kjo është thjesht një facatë për të majtë Enver Hoxhën gjallë. Mirë, Neritani do të ndërhyjë dhe Maria. Dhe kam një të drejtë. Edhe libret janë shkru për Enver Hoxhën, janë shkru
dhe shkruen për antartë e byros gjithë ditën e për gazeta, më shumë banë gjallë atë regjim dhe atë mentalitet, se sa është bërë një analizë. Pra, nuk ka një ndarje serioze me regjimin komunist, ajo që tha para folësi, që Gjermani apo në vëndet ku kanë drejtuar diktaturës, se tashmë është e qartë, Enver Hoxha ishte diktatori më ruthless, më brutali i Europës lindore, ne akoma diskutojmë ishte apo s'ishte apo... Okay. Kjo punë duhet ishte ndarë. E drejtë, Neri, po. Po. Jo, unë dohet të thëj që ka një problem, se zonja pak më parë tha, doni denigroni Enver Hoxhën. Nuk e denigron dot Neri tani Enver Hoxhën, as Demalia, as njëri. E vetë një gjithë që mund të denigroj, ose galdoj një figur të rëndësishme historike, dhe Hoxha ka qenë një figur dominante për gjysmë shekulli, një Shqipëri gati gjysmë shekulli, është vepra e tij politike, nuk mund të denigroj unë. Prandaj, të mos e marim gjën ju dhe ata, sepse është pikërisht kjo që përçan gjithmonë popullin shqiptar. Për mua nuk ka pikë rëndësie. Se çfarë për mua ka rëndësi të studiohet mirë figura Hoxhës dhe gjithë sistemi që ndërtoi ai, në mënyrë që ne si shoqëri të nxjerrim mësime, sepse historia është mësuesi më i mirë, Mua nuk më intereson denigrohet apo s'denigrohet figura Enver Hoxhës. Mua s'më intereson fare kjo gjë. Mua më intereson që nga ajo mendsi, e cila ka lënë plak thella në Shqipëri dhe këtë s'mund ta mohoj asnjëri, ne të nxjerrim mësime në mënyrë që të rregullojmë diçka në të ardhmen. Dhe me një analizë bëhet. Domethënë, pra, nuk ka... besoj që nuk bini në kundërshtim që është e keqe kjo analizë dhe kjo fillim... rrahje mendimesh. Edhe sjellja e këtyre fakteve që sapo janë publikuar. Jo, nuk është. Okej. Unë prandaj thash që në krye, që në fillim thash duhet një studim i mirëfillt antropologjik, social, historik, politik mbi atë figurë dhe mbi atë sistem që ai ndërtoi. Sepse mu nuk më intereson të vë njëri në përpara murit pushtetimi dhe ti e i ke gjë, mu nuk më intereson kjo, pak në si njëri tanë. Mua më intereson qartë gabime shka pasur kjo njëri, qatë metash dhe qfar dëme shka siel në jetën e kombi tonë në mënyrë që ti regullojmë. Okej, e drejtë. Unë doja të pyesja diçka lidhur dhe matë që tha Bidu pak më parë. Do të ndikoni në popull, në figurën edhe imazhin e Enver Hoxhës, nëse të gjitha këto informacione që kanë dalë së fundmi do të ishin të publike dhe të njohura, pra për jetën e tij personale. Shiko, pa dyshim që ndikojnë, në, sepse ka shumë njerëz që idealizojnë akoma. Pikërisht pra, do ta zbenin dhe do ta bënin më njerëzor, se po ta njihnin, po ti njihnin vërtet bëmat e tij, do kishim më pak nga ato që e adhurojnë akoma. Por ajo që thotë Ardidi është shumë mirë, sepse ne duhet të shkojmë drejt një koncepti shkencor dhe për ta dekomunizuar shoqërinë shqiptare, siç thotë Demalia. Ne po nuk e njoftëm të vërtetën, nuk e largojmë dot atë, se do lëvizim në errësirë. Edhe në fund kjo është një përpjekje për ta njohur të vërtetën. Në këto vite kemi dështuar pikërisht në këtë fushë, që nuk kemi bërë dot të gjë. Për shkak se ne nuk e zgjidhëm dot si Gjermania që vuri ligj që asnjë nuk mund fiste për Hitlerin për 20 vite me radhë. Por do të kemi problem kohë. Më lër të flasim, ëh? Pra, me ligj ti nuk do të flisin, por do të flisin vetëm ato të cilët kishin mbijetuar nga ai sistem. Ne nuk e bëm dot të. Ose nuk deshëm ta bëjmë. Ato nuk mundëm dot ta bënim, sepse nuk arritëm dot për shumë arsye, nuk kishim gati ta bënim një ligj, nuk kishim atë kulturë për ta bërë atë ligj. Dhe përfundimisht mediat më shumë kanë thënë çai ka thënë Enveri Mehmeti Teveshi sesa të njohin Spaçin, të njohin Qafbarin, të njohin çka ka ndodhur realisht me këtë si u shkatrua ky vend kulturalisht, se si gënjente letërsia, si gënjente kinostudio, si gënjente gjithë me radhë, domethënë, se si kanë krijuar një Shqipëri krejt tjetër, sepse realizmi, le ta themi siç e quajnë realizmi socialist, krijonte një realitet krejt ndryshe nga ajo që ishte, dhe që vazhdon të ketë fuqi ende përmes filmave, përmes letërsisë, përmes teksteve shkollore, përmes teksteve historike. Ju pëlqen juve, domethënë, propaganda e Hollywoodit, ajo që paraqet për sistemin drog, vrasje që shpakallon një fabrikë të Hollywoodit me kino studio. Po tani Hollywood është kino studio Shqipëria, se më ato janë rritur. Nëse më lejon një ndërhyrje fundit sa më duhet lëvizë dhe pastaj. Po, Bito do të kërkoj largohet është ndërhyrje e fundit. Po. Kjo është psikopatike. Dua ta theksoj këtë në logjikë. Dua të bëj një rezume të idesë time. Së pari, këto dokumente ju a thashë që në fillim për mua nuk janë të sinqertë, nuk duken sinqertë, nuk janë të sinqertë. Dhe prajsa se kemi një bazë të fort dokumentare, kujtime është të shkruar për të mos u publikuar aso kohë, ose kujtime të pas 90-s, nuk kam asë një bazë shkencore që unë të them që jeta e tij seksuale ishte kështu ose ashtu. Pra, dhe rrjedhimisht nuk hynë asë atje ku mua më intereson, që nëse do të faktoj që kishte një ndrydhje shpirtërore për të parë nëse kjo ndrydhje ka ndikuar në diktaturë. Kjo është momenti parë. Momenti dytë është që shoqëria shqiptare duhet që tashmë që është ftohur dhe situata, tashmë që është një brez si imi, një brez i cili
gjithfarë fisi im është i majtë, i dukshëm, kanë qënë një pjesë të tyre antarë të Partisë Komuniste, por që mua s'më intereson fare. Sepse është një brez i cili nuk ka asnjë lidhje emocionale, as pro sekundër me lidhje emocionale familjare, pro sekundër. Tashmë që ka ardhë, ky brez i im është në atë loj moshe, cila mundet të artikuloj, dhe po vim brezat të tjerë që janë akoma dhe më të shkëputur. Shumë të shkëputur. Duhet ta shohim. Jo, ne vazhdojmë të kem tekstet shkollore, po ato tekstet historike, po ato. Këtu dua të dal. Filmat po ato. Këtu dua të dal. Tani që kemi shkëputjen e brezit në kuptimin emocional, tashmë ne duhet që në bazat të mirëfillta shkencore, pa nevojën demonizim që demonizim, ta shkruajmë si që është në mënyrë që të shojmë të ardhme. Dhe si që është, si është që është diktaturë, nuk ka diskutim. Nëse i futet shoqëria shqiptare, qoftë dhe në emisione televizive, debatit, ishte asishte diktaturë, ishte asishte keq, atër ka humbur, s'ka bete. Kështë në shfarë të debatit, shoqëria shqiptare, duhet i përshjet debatit, që të unë jam pro të shojmë filmat e komunizmi, në ndryshim nga Gimi, edhe nga miqë të mi të tjerë. Por ka nevoj për një shpjegim për para. Ne duhet që të zhvillojmë mendimin kritik, që njerëzit që e shojnë të mos bien prej një elementi që po e them banalisht që Skënderbeu dilte me fshatar dhe bënte mundje dore, që është tipike e tendencës për të realizmit socialist dhe tendencës së proletariatit. Mito, megjithatë një pyetje, se kjo i mbetet edhe historisë për të nxjerr materiale, se për të thënë vërtetën edhe nga historia ne nuk është se kemi ndonjë material, domethënë gjithmonë është transformuar. Megjithatë, një pyetje. Është përpjekja më që ne ta zhvillojmë mendimin kritik për të parë ato elemente të komunizmit, krimet e komunizmit, për t'i dënuar këto krimet komunizmit që janë. Janë dokumentet, janë shumë qarta. Dakord. Ti për t'i dënuar në mënyrë që mos përsëriten. Dakord te kjo pjesë. Megjithatë, a ka ndonjë për shkak të këtyre marrëdhënieve roz që ka patur ose që mendohet që ka patur ish diktatori, të ketë patur për shumë familje që janë përndjekur nga vajza që janë refuzuar nga diktatori apo raste të tjera të cilat janë aluduar edhe mes nesh edhe mund të komentuar. Kastër i cili të shkon afër të vërtetë. Një rast i cili ka, le themi, mjaftushëm indicin që të shkojnë afër të vërtetës, dhe që kemi të bëjmë me një ndër personajet më brillante të intelektit të kohës fundit të mes luftës dhe të filimit të pas luftës, që është Musine Kokalari. Kemi një rast pra i cili ne na çon në këtë drejtim. Dhe kemi dokumenta. Fatmirësisht është një rast i studiuar mirë, ndër të paktat rastet komunizmi që është studiuar mirë, sepse 99% të komunizmit se kemi studiuar fare, ose se këtë kemi studiuar keq. Rastin e Musine Kokalarit, fatmirësisht është i studiuar mirë, nevojitet, akoma më tej që të bëhet publike dhe më shumë për qytetarën, në mënyrë që të kuptoj dhe theksoj dhe njerë kjo loj shkëputje nga emocionalet këtë edhe një shkëputje shkencore të kosë. Për të parë këto, për të studiuar këto. Dhe po e theksoj dhe njerë që këto dokumente për mua nuk janë sinqerta duke e parë me surin dhe këto të timin si studiuës. Dakor, Bido, po dhe Malia, vetëm të përshëndesim dhe të falenderoj Bidon se du të largohet. Falenderoj Bido. Po dhe Malia. Tu fillu me jetën personale dhe dolem problemet tjera dhe ato që janë më të rëndësishmet, me ndojim. U prek historia, ajo që ka është më tragikja sot në Shqipëri është sepse ne nuk kemi një histori reale dhe të mirëfillt dhe studiuar seriosisht. Historia jonë është në basë sundimtarve që kanë ardhur radhës. Pra, nuk kemi arritur dhe në basë 30 vjetës që të rrahim të gjitha rrymat, mendimet, ngjarjet, njërën tjetër, të hisim një histori për bashkët si që bënd gjithë bota e qytetëruar, që e ka të bazuar në bi akademinë e shkencave dhe është një histori kush do që shkojë të vinë Shqipëri. E them këte, sepse në Verogja jeton akoma Shqipëri, shikojmë historin e pas 90-ës, ku kemi qenë vetë aktor pjestar të asaj kohë, dhe shikojmë se si manipulohet, se si ngrijen e rojtë të rren, se si, dhe më thënë, nuk po përmënd e emra sot, pa edhe mund të përmënd se gjithë i dim, se si mitizëm njërës fare ordiner, banal, bandit, suba... Demalia, për shumë, një pyetje konkrete, me që thua për personat të cilët, letë themi, ngren figurën, një figur të tjil diktatoriale. Mendojnë për shumë që rasti i Gentës, Genta e cila nuk e shenë në të njëjtën formë, si që po e shini ju. Mund të jetë nëse nesër pas nesër do t'ishte në drejtim në rolin e një diktatoreje?
Për këtë thua? Nuk e shoh sepse është e pamundur që të vi më koha e gentës. Është e pamundur. Është e pamundur. Nuk kthehen më diktaturat, nuk kthehet më komunizmi, ka mbaruar. Po se gjeta është me supozitiv, prandaj po them. Po bimë ka shumë si ka brenuosh tipon gjithë botën më burr. Ka njerëz që pëlqejnë Hitlerin, sot dalin. Ka fashistë. Ke naziste, ke çadushke sot. Ka njerëz që pëlqejnë Pol Potin. Gjeta. Ti ka po. Ku kujtoni se mund ta bëj unë revolucionin se ju po bëni për të. A ka mos ti mbaroj lutem. A ka mos ti mbaroj lutem. Problemi është që Enver Hoxha, regjimi, fal, regjimi komunist, ishte një regjim i bazuar mbi terrorin ndaj lirisë individit, që sjell depersonalizimin dhe dehumanizimin e njeriu. Dhe kjo është tragjedia dhe drama më e rëndë. Dhe Enver Hoxha, krahasuar me vendet e lindjes, ishte një ferr dhe vendet e lindjes ishin një parajsë për në aspektin e diktaturës që kishin. Dhe më thonë, duke fillu që nga izolimi. Ajo që ka bërë Enver Hoxha, që dalë prapë ke baci, që a i shkatëroj atë fillim, atë femil që kishe vendosër i lidhja dhe që u zhvilluan vitet 30 me klerin katolik shqiptar, sidomos, dhe prandaj a i luftojnë mënyrë pamshirëshme, klerin katolik shqiptar si asë një fe tjetër. Pse? Se kishte iluminenzin dhe kishte vokacionin perëndimor, pra kishte drejtim perëndimor. Por këtë po ta shohim, kleri katolik ai e shtypi dhe shkatëroi, ku shkatëroi 327 fisha vetëm një pyetje për Demalia. Po, një pyetje për Gentën për t'i qëndruar pak edhe kësaj, sepse shumë pak minuta kanë mbetur dhe do doja të ndërhynte edhe Neri, sepse Neri nuk ka folur fare në për këtë pjesë. 20 sekonda. 20 sekonda. Unë nuk jam ndonjëri fetar. Por, si sot Nietzsche, edhe pse feja nuk ekziston, Nietzsche vdiq. Pra, feja kishte një varje morale, që njeriu duhet besoj, edhe pse Zoti nuk ekziston, duhet ta bëjmë që Zoti ekziston. Shkatrimi i fesë mbylli përfundimisht çdo kundërshti legale dhe ilegale kundër regjimit. Po do rëzë aty filloi shkatrimi përfundimtar i komunistit. Po, aty filloi shkatrimi përfundimtar i moralit, integritetit njeriu, dinjitetit njerëzor, të ndërtu monstra e njeriu të ri. Ke shumë pra, të drejtë vetëm se na devijove nga pak nga thelbi i diskutimit. Jo, ke shumë të drejtë, absolutisht. E devijova me qëllim se kjo është më e rëndësishme, kjo është më e rëndësishme se Enver Hoxha ishte dashnorja e Dem Xhepës. Është drejt, ne kemi bërë disa diskutime në Shqipëria Live, nuk është se po bëjmë këtë diskutim për herë të parë. Me që dolën këto fakte dhe kanë tërhequr interes, ne lidhim gjithmonë jetën personale. U përmend vetëm pak Neri, u përmend pak rasti Musin e Kokalarit. Kemi edhe një tjetër rast, është italiani Aldo Renato Teruzzi, që ka bërë dhe një libër, Brenga ime shqiptare, ku pretendon që babai dhe gjithë familja e tij u përsekutua pikërisht nga për shkak të refuzimit të dashurisë nga nëna e tij. Pra, jeta personale e diktatorit nuk është kaq e palidhur me jetën. Shumë njerëz. Për këtë doja ta pyesja Gentën. Pra ky diskutim është shumë i rëndësishëm sepse domethënë Musinja dhe ai që ka dëshmuar për nënën e vet, domethënë po ka shumë dëshmi, ëh. Pikërisht, pra sa dëshmi të tilla ka, sa dashuri të refuzuara ka që më pas janë përsekutuar këto familje. Është ajo Tironca, është edhe Tironca që vari veten lushnjë. Që çon internet. Nuk ka pranë. Ashtu ti ke një agenda për këtë doja të pyesja. E jep ose e jep? Ti do të dash Ganimeti, është edhe Ganimeti që çon lushnjë. Që nuk do të sjellë asnjë. Çështja është çfarë bën ndaj dashurisë së refuzuar. Ti shkruaj një libër, ti shkruaj një libër dhe pretendon se duhet të shesë ky libër. Tani a un duhet të ndaj nëse ky libër është fiction, nëse ky është përrall, nëse është një mashtrim, nëse është objektiv, nëse është subjektiv, nëse është thjesht. Por rastin e Mesinës ka dokumenta thabido. Mesina Kokalari është mbyllur atë çështje dhe është një histori që i ka ngelur historisë dhe ka marrë atë dënim që kishte për të marrë atë dënim. Tani unë nuk jam këtu për Mesinën Kokalarin dhe për atë që ka bërë dhe që nuk ka rënë dakord. Ai ishte një sistem, fituesi gjithmonë vendos kushtet e lojës. Po, fituesi vendos kushtet e lojës. Po, fituesi për t'aqall popullit vet, ku është? Cili është populli vet? Populli vet që është më me trafish. Cili populli vet? Çi dha punë gjithve? Çi dha nder edhe çfarë? Ju tani po merrni, po ju shikoni pse nuk analizoni një herë dëmet, krimet e këtij sistemi të
kapitalizmit që jetoni dhe merrni ekonomin. I analizoj me dato, pa merë. Çdo ditë analizoj sistemin, janë problemet e problemeve të kësaj shoqërie. Për djalin që ka mundë. Po, po neri, po neri. Tani nuk keni ide se kush është djalli. Shikoj, unë doja të thoja këtë. Tani nuk kemi më diktaturë ideologjike, si në shekullin e kaluar, ku ishte muri dhe ishte diktaturë ideologjike, e tipit e majta, e djatha, etj, etj. E majta, kërësisht, saktësoj diktaturën. Tani ke diktatura, apo i ke në formë moderne. Një nga ato është popularizmi. Qarë bëhet? Merë Putini, thot Mother Russia, merë votat dhe abuzon. Po kështu presidenti Serb, po kështu Erdoani, që thot do ringre perandorin Osmane, merë votat dhe bënë qëfari do të qepi duke instaluar diktatura. Rastion, merë Rama thot rilindja, unë do e rilind Shqiprin dhe e qonë në varë më keqë. Pse unë këm gullat e fakti që duhen studime të mirë filta për historinë, sepse në qofë se ne do këshmi studuar mirë, me themel, në kuptimin e mirë fillt fjalës, jo të thashë themnajës dhe vetëm të kronikës rozë, por dhe të çfarë ndikimi ka pasur në jetën e Shqipërisë, sistemi që ndërtoi Enveri, nuk do kishim rënë tani te rilindja, sepse historia të mëson shumë. Mjafton të përmendim dy raste diktatorëve, tiranëve më të mëdhej perandorisë Romës, Kaligula dhe Neroni. Roma i ka bërë, domethënë Italia i ka bërë këto studime dhe nuk bien më në ato gabime. Kurse ne biem her pas here. Këtë dua të them, që nuk mund të flasim mbi historinë vetëm mbi kronikën rozë. Ajo është një pjesë që normale ka një tregë vetin dhe do ekzistojë edhe ajo. Por ne si komb duhet jemi të interesuar për të bërë një studim të mirëfillt, sepse shpesh herë si komb gabojmë, biem në rrethe fikcioze. Meqë jemi vetëm sepse nuk studiojmë historinë. Ti e ke ndryshuar personazhin, pra e futur brenda personazhit. E gjen sot atë personazh apo karakter në ditët e sotme? Të ish diktatorit? E gjej të kryeministri Shqipëris, se përshëmë në qofë se të kryeministri Shqipëris, jap të shpjegoj, në qofë të se diktatori goditi fen dhe artin e intimidoji dhe vuri në shërbim të vetë si armë ideologjike, dhe kjo është fakt, nuk e se e thot Neritani, e thot historia e komunizmit, qarë bënë Rama? Rama e shkatron fare artin, e sulmon komplet, për ta denigruar komplet. A ka sulmuar artin këshu hapur fare. Pra, gjenë një formë moderne të të shkatëruajt asaj që ka shpirtërore për një kombë. Theja është, besimi është shpirtërore të një kombë, pamvarësisht nga jurimi musliman, ortodox, katolik, e tjerë, tjerë. Arti po ashtu, momenti ti shembë tembujt e besimit, ti ke direkt diktaturën, ti ke direkt, ata baroj, lutem. Të saktësoj dhe një gjë, filmi nuk është si që është, keq interpretuar në për portali që është film autobiografik për Enverin, nuk është i tillë. Është film shumë njerëzor dhe s'ka të bëjë fare, duhet ta rithoja. Ti jemi kurioz, siç po thotë. Po, për ta mbyllur, për ta. Po, edhe unë jam shumë kurioz, se skenari është shumë i bukur. Është shumë i bukur. Gjithsesi, për ta mbyllur atë që doja të thoja, nuk mundemi asnjëherë të mbyllim syt përpara historisë ose ta anashkalojmë atë si një gjë jo fort serioze, sepse bijem në gabime her pas here dhe këtë nuk e bën vetëm Shqipëria. E kanë bërë shumë kombe. Edhe vende të tjera, saktë, po, për ta mbyllur. Çfarëdo që të marrim nga jeta e Enver Hoxhës, do shkojmë te kjo pika të dëmet e pakrahasueshme që ka bërë, por duke e njohur si pervers, ne kemi më të lehtë kuptojmë që se si një pervers shkon te krimi më kollaj. Dhe në qofë se zoom më rrasë... Pra duke si kur perversiteti justifikon krimet, do të thuash? Perversiteti është një shkak. Shkak, jo justifikon, po. Jo, mirë do ishte, do me thënë që psikolog të rejtonin këtë, nuk du të të fusha psikologisë. Pra da i thonë Shqipëria me kurvërime, me prostitucion, të fusha psikologisë, me trafiqe, atë të shumë të drejt nga shkise perversitetet shumë të rejtonin. Ato që ju përmëndi janë të gjitha, ato që përmëndi janë komplet figurat politike të kësaj kohë, ajo që përmëndi, që mundoni të rritë një batën e në verët. Perversitetet janë në këto epokë, nuk kishin në epokë. Dhe ka ndalë pjesë të historisë të ti, aspektit personal të ti, shërbet. Libra për diktatorët i përfshin pa tjetër këto. Libra për figurat historike kanë përfshirë dhe jetën e tyre personale, sepse nuk mund t'jesh engjën jetën të në personale dhe krimi në gjithë. Kërish pasë është janë të ndërlidhura, pra janë të ndërlidhura. Mënyra se si drejtonte është ndërlidhur dhe me aspektin e ti personal. Fjalia e fundit ishte sepse thatë që sa më shumë të njohë publiku nga këto gjëra. Publiku është i njohur, sepse të gjitha këto informacionet, ashtu si dhe informacionet të tjera që dalin, po ju nuk jeni të interesuar, për vlerësimet që i ka bërë cia Enverit, figurës Enverit, si diplomat, si politikan, mënyrën se si i ka menaxhuar shumicën e situatave, të brendshme dhe të jashtme, atëherë
publiku i njeh të gjitha këto, por çështja është se juve doni ta denigroni, të mbuloni të gjitha këto. Jo, pisliqet jo, ne nuk përpiqemi të denigrojmë, po ajo personalisht, jo pra ju e po flas për media, po duhet të dakord për ca gjëra që nuk mund të bëhen. Po nuk mund të bëhen për herë të parë. Diskutojmë. Jo, ja duhet nuk parë sa të them. Nuk kemi ndërmend të bëjmë diskutimi për diktaturën. Këtu, këtu mi ke këtu ndaj. Kuptimin që këtu s'kemë ndërmend të hyjmë fare diskutimin. Çfarë ishte, ishte dhe është dokumentuar dhe vërtetuar. Ne folëm për këto informacione që ka dalë zonja, shiko, e ka gabim zonja më. E ka gabim zonja, e ka gabim zonja se nuk e di zonja fare që me ti keton mua dua të denigroj Enverogjin. Ti nuk e di çfarë dua unë moj zonj, ti s'mjef. Jo mos duta denigroj fare Enverogjin. Mos e ti keton njerëz, lutem. Unë dua ta studioj, ti këtë the. Ju doni ta denigroni kush më? Unë dua ta denigroj pse? Jo mos duta denigroj, unë dua ta njoh. Prandaj lutem shumë, këto barrikadizma hiki, sepse është mendsi shumë e vjetër. Unë flas për atë që përcakton se cilin nga ju. Po ti atë the, doni ta denigroni. Jo, jo, nuk dua ta denigroj fare. Po e di, po nuk mundesh. Kjo është absurde, të më thuash mua, a ka se të tjerë. Eksakt. Eksakt, atëherë pse e thoni? Pse e thoni? Ju doni ta denigroni, çfarë do të thonë? Ju dhe ne, ne jemi shqiptar gjithë. Ne duhet jemi të gjithë interesuar ta njohim sa më mirë. Kjo është demani i jashtë. Sepse çfarë një tjetër kohë, ju dhe ne. Vetëm një gjë. Po të studiosh, po të shikosh, që nga Lasia, gjithë jetën e diktatorë. Ha? Të gjithë janë njerëz me turbulanca të rënda psikologjike, e drejtë. Dhe psikologjike dhe kanë perversitete të ndryshme në jetën e tyre dhe ky dualitet, ky dyzim i jetës tyre kur të jep fuqi, bëhesh njëri shumë rrezikshëm për shoqërinë. Prandaj shoqërinë perëndimore janë shoqëri të hapura dhe nuk i kanë këto probleme, edhe në qoftë se vjen ndonjë çmendur në fuqi, është sistemi, është shoqëria, janë institucionet që nuk e lejojnë të bëhet fuqi plot. Kjo ndodh në vendet primitive, në shoqëri pa zhvilluara, pavarësisht se Shqipëria sot ka Lamborghini, po është akoma ke përmenda në anën e mëndësisë. Dhe kjo ndodh që ne na vjen një Edi Rama, kjo ndodh që ne na vjen një Sali Berisha, kjo ndodh që ne na vjen një tjetër e një tjetër e një tjetër. Sepse s'ka hikur mëndësia. Ka hikur mëndësia. Faleminderit shumë Devalia. Faleminderit gjithëve, faleminderit Neri dhe gëzuar të ditëlindjen e djalit e vlerësojmë shumë që ishin me ne dhe gjithë kohën. Gëzuar. Faleminderit shumë. Faleminderit. Duhet të shkojmë publicitet më një herë. Diskutimet nuk mbarojnë kurse, domos kur vjen puna për të kaluarën, për historinë.